Mirë, po a ka nisur verifikimin e themon se diskutimet për emra konkret jeni në këtë fazë? Besoj se duhet jeni në këtë fazë, pse nuk ka dhe shumë kohë. Jemi në... Po, të digashim të gjonë? Pikërisht, jemi në fazën finale. Se ka një, pati një shputje të vogullë. Paka shumë disa parime po, elementare. Po, jemi. Jemi në regullë, të digashim, se pati një shputje të vogullë të njënë. Ju digjoj. Po, në regullë. Atër po e përsëris edhe njërë. Do më thonë, ne që nga fillimi, kur kemi filluar të bisedojmë për bashkëpunim, opozitar, kemi vendosur disa parime se si mendojmë që do duket koalicioni, dhe një parimi barazis është ai cili bisundon në veprimtarin tonë dhe në relacionet tona mes partive në mbrenda këtij koalicioni. Dhe deri tash mendoj se ka gjithçka ka shkuar shumë bukur. Kjo e njëjta vlen do të vlejë edhe për listat nesër edhe për pushtetin. Jemi pasur, domethënë, në 10 ditët e fundit, për shkak se me 2 prill, apo me 2 apo me 3 prill, 2 prill është data e fundit kur duhet të dorëzohen listat në Komisionin Shtetëror Zgjedhor. Mendoj se do të jemi gati për atë ditë, kemi biseduar pak a shumë, por nuk janë definuar ende listat, po mundohemi të ende jemi në negociata me disa parti tjera, më të vogla, komunitete tjera, e kështu me radhë, po mundohemi të tregohemi sa më zëmërgjër, edhe të bëhet fronti sa më i gjerë me qëllimin e vetëm që Porosia të shkojë te votuesi se kësaj herë zgjedhjet nuk bëhen për interesa partijake, jo pse një parti duhet marr kaç deputet apo kaç as deputet, por bëhet për ndryshimin, për të mirën e tyre, që bashkërisht ta provojmë një opsion të ri i cili jam i bindur që do të jetë shumë më i mirë nga ajo që e kemi pasur 22 vitet e kaluara. Zoti Gashi, ju përmendëm pak më herë që PD-ja përmes presioneve, përmes blerjes votës po në tenton që ndrojë sërish në pushtet. A keni një mekanizëm? Ju pyet sepse këtu në Shqipëri ju e dini shumë mirë, këtu tek ne gjithmonë thuhet që i blen votat, pra ankesa e parë nga humbësi është që zgjedhet u votën. Tani keni po krijoni ju si vlet një mekanizëm për ta parandaluar një gjë të tillë nga ana e PD-së? Shqipëni, nuk kemi mekanizma institucional. Domethënë Ju si vlen një mekanizëm për denoncuar, për quar në prokurori, për quar në polici, të gjitha rastet që mund t'i konstatone? Besoni shpresa jonë e vetme është të vullneti i madhi i popullit, shqiptarë që t'a bëjnë ndryshimin. Dhe gjdo mekanizëm tjetër institucional shtetëror nuk kemi besim. Po ju them me plot përgjegjësie dhe me shumë sinceritet, dhe më thënë institucione shtetëror janë të kapura për fatë keqë nga BDI-ja, qoftë prokuroria, qoftë organet e rendit, kështu me radhë, nuk besojmë se do ketë çfarë do reagimi, mbase edhe do të ndihmohen nga ata, por unë mendoj se vullneti i madh për ndryshim nuk mund të mbështet as me blerje të votës. Prandaj ne mbështetemi te fuqia e popullit, te vota popullore, dhe ata nuk mund të vjedhin atë shumë vota sa mund të mbushen kutitë me vota popullore për ndryshim. Kjo është shpresa jonë, ne këtu mbështetemi dhe këtë betejë do ta bëjmë deri në fund. Zoti Gashi, doja në fund dalishim pak tek mbështetjet që keni në Tiranë. Sa ju ka mbështetur Tirana? Sepse Prishtinën e dim, vetëvendosja është pjesë e koalicionit vlen, kjo që është kohë ty pyes në Tiranë si është klima? Po, domethënë gjitha indikacionet janë, edhe pse në mënyrë shumë të kamufluar, partia në pushtet e ndihmon me shumë fuqishëm BDI, edhe unë nuk e kuptoj pse. Pra ju thonë që Partia Socialiste dhe qeveria Rama mbështet BDI-n, por ti thonë gjëra të rëndë. Po, pa dyshim, domethënë mendoj se është shumë e qartë, shihet, ajo është evidente. Kanë ndonjë përfaqësues PS-s në listat BDI-ja nuk do të ketë, por mjafton të shihni çdo veprim të kryeministit Rama, ndërveprimet, bashkëpunimet që i bën, gjithçka shkon në frymën që Partia Socialiste ndihmon BDI-n. Mendoj se nuk është korrekte, por megjithatë është e drejtë e secilës parti. Në këtë rast e qeverisë, domethënë shtetit shqiptar, por shkak se ne shtetin shqiptar ne ndjejmë të gjithë bashk njëjtë dhe e duam njëjtë dhe ne presim nga Shqipëria e presim të njëjtën për kraje. Por është e drejtë e tyre, mendoj që edhe ata duhet
kanë përgjegjësi për këtë para votuesve të tyre në Shqipëri, megjithatë mendoj se nuk po çarkullon sa duhet komunikimi mes neve dhe shqiptarët në Shqipëri nuk e ndjen sa duhet nervin shqiptar në Maqedoninë e Veriut dhe se si reagon Tirana zyrtare ndaj ngjarjeve në Maqedoninë e Veriut. Ne jemi një kom, një gjuhë e flasim, duhet të tentojmë që ti përforcojmë lidhjet e tona kombëtare gjyqësore etnike dhe jo për interesat të ngushta partijake për të qëndruar një individ në pushtet, apo jo të krijojmë divergjenca brenda kombit.